Tre ditë para nisjes së edicionit të 7 të Festivalit të Muzikës Moderne në Shkodër, organizatorët zhvilluan një konferencë për mediat në lidhje me rrisitë dhe detajet e organizimit. I veçantë mund të konsiderohet formacioni Big Band i këtij evenimenti artistik, i përbërë prej emrave të njohur të muzikës. Parashoj që me rikthimin e Big Bandit në lidhje me këngëtarët më të mirë të qytetit të Shkodrës, të cilët tashi vijnë jo thjesht në atveshjen kulturore të përhershme të tyre, vinë në trajtimin në formë moderne, gjithçkaje të re dhe stileve të ndryshme të muzikës. Edicioni 7 i festivalit do të ketë në përbërjen e tij solistë të njohur shkodranë, materiale të cilëve do të shoqërohen nga grupi Ngen. Nota po do të jetë në pedonalen e Gjuadolit. Nota e dytë do të jetë në një ambient të njohur të qytetit tonë. Kurse nota tretë do tjetë nota finale që do tjetë një koncentrat i aktivitetet, do tjetë numërt më të zgjallën dhe do zhvillohet në sheshin para bashkisë. Aktivitetet që sjellin rrisi janë aktivitete që ja vlen për të investu. Prandaj edhe në këtë kontekst, në këtë konvestrim futet edhe ky festival i cili tenton të sjellin rryma, treja. Festivali i muzikës moderne rikthehet pas 7 viteve mungesë, duke sinuar të mbajë gjallë vlerat e kësaj muzike tek brezi i ri e motej.